Pregătită zonia Enizaga. Lis ka do flis nga vendi. Okay. Pa problem. Po. Të drejtë autor. Në kryet e erës do më lejoni të jap një urim dhe vlerësim të veçantë për deputetin më të ri dhe më të vjetër të kuvendit të Shqipërisë, për zotin Pandeli Majko. Një politikan me integritet, një politikan i vlerësuar, një politikan që meriton respekt. Projekt ligji urdhro. Në fakt unë besoj që zoti Majko nuk do jetë te grupi parlamentari kanabisit.